Caparol, kompania prestigjioze gjermane e bojrave tashmë dhe në tregun shqiptar. Eksperjenca mbi 100 vjeçare dhe veprat realizuara e bëjnë Caparol kompaninë lider në Europë për prodhimin e bojrave. Caparol është pranjush për momentin në pikat në Durrës, Tiranë dhe Lezhë. Përveç bojrave dhe ngjyrave të ndryshme, ju ofrojmë dhe izolim termik për shtëpitë tuaja. Caparol Albania, një jetë plot ngjyra.